miq, në datën 14 qershor, e shtunë, ora 17 deri në 20, ju presim në fushën e futbollit te Parku i Liqenit Artificial në Tiranë për të krijuar një pasdite të veçantë për trupin, shpirtin edhe mendjen. Një event i cili titullohet Unë në balancë. Do të lëvizim me Pilates Flow dhe Functional Training. Gjithashtu do të mësojmë shumë mbi nutricionin, do të aktivizojmë nervin vagus dhe do të përjetojmë terapinë me tinguj. Së bashku me ne do të jenë 13 biznese partnere, të cilat do të ofrojnë për ju dhurata, kupona blerje e në pauzë do të na ofrojnë ushqime të shëndetshme dhe të shijshme e po ashtu shumë pije freskuese. Dhe për fëmijët, një kënd i dedikuar me robotin Dash, art and craft, lojra dhe shumë argëtim. Unë në balancë nuk është thjesht një event, por është një përvojë që do ta ndjesh gjatë edhe pasi ta kesh mbaruar. Të sugjeroj të mos e humbasësh. Na kontakto në dy numrat e vënë në dispozicion dhe regjistrohu në linkun në bio.